E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po takohemi sërish me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, ë, për të ndarë me ju ngjarjet edhe dinamikat më të fundit. Kot nuk thonë, një fjalë e vjetër popullore thot i fituar i duruar, do me thënë i fituari gjithmonë shpërblehet. Dhe pikërisht ditën e sotme, Alba Pollozhani mori një surprizë shumë të bukur. Mori një dhuratë shumë interesante, një dhuratë që në fakt unë do të them më shpërblimi i gjithë atyre ditëve me vuajtje, me stres, me energji të keqe që ajo kishte brenda vetes së saj për atë tmerrin e madh që po jetonte. Domethënë të shikosh dashurinë me dikë tjetër duke u puthur, duke përqafuar, nuk është e lehtë. Por Alba e përballoi. Tani sado të themi është lojë, brenda vetes nuk mund të jetë lojë. Kanë qenë një çift, kanë patur dashuri, kanë ndjerë për njëri tjetrin, edhe sikur të ndahesh me vite të tëra, përsëri ta shohësh me dikë tjetër, të djeg disi. E jo më ta shohësh brenda kësaj shtëpie, ta përballosh brenda në shtëpi dhe të mos mundesh dot të thuash një gjë sepse duhet të respektosh ligjet e kësaj loje. Alba gjithsesi u tregua shumë e fortë dhe sot në këmbim të kësaj fansat që e duan pafund edhe e mbështesin sepse jashtë Big Brotherit Alba kur do del do ta kupton që është shndruar në një fenomen, i dërgua një dron. Një dron që Albës i dhan mbështetje, i dhan dashuri, i dhan pozitivitet. Por e pa shumë në sytë e Dolçes që Dolçes nuk ju bë qefi. Do thënë Dolçe nuk u knaq që fansat e admirojnë edhe e duan Albën kaq shumë. Përkundrazi në fakt e pa me shumë energji të keqe këtë dashuri të madhe që Alba merr nga të gjithë shqiptarët. Si e komentoni ju këtë lëvizje?